Humbja e fundit në transfertin e javës së 12 të Premier League-s kundër West Bromwich Albion me shifra 2-1 e ka zhytur në kriz skuadrën e Chelsea-s, e cila ka humbur terren në krahasim me Manchester City-n kryesues të kampionatit, që ka 4 pikë më shumë. Vetëm 3 fitore të marra në 7 ndeshjet e fundit të kampionatit janë shumë pak për një ekip që pretendon të rikthehet të fitojë kampionatin anglez. Pas disa vitesh, kjo situatë ka sjellë një rrezik real shkarkimi për trajnerin Di Matteo, njeriu i cili 6 muaj më parë u kthye në heroin e Bluve të Londrës, skuadrës së cilës e ka triumfin e parë në historinë e Ligës së Kampioneve, që ishte edhe ëndra më e madhe e presidentit Roman Abramovich. Ky i fundit ka pasur një konsiderat të lartë për trajnerin italian, por tashmë besimi bosit rus tek Di Matteo duket se është në nivelet më të ulta të mundshme. Për këtë arsye, dy ndeshjet e kësaj jave të skuadrës londineze në Champions League, në fillim në transfer kundër Juventusit dhe më pas në shtëpi në kampionat në fundjavë kundër Manchester City-t, pritet të jenë provat kryesore për të kuptuar nëse Di Matteo do të vazhdojë të qëndrojë në krye të Chelsea-t apo jo. Takimi kundër Bardezive në Champions League është determinant për të ardhmen në këtë kompeticion, pasi londinezët rrezikojnë eliminimin nëse u mbasin, sikurse e njëjtë gjë mund të thuhet edhe për sfidën e kampionatit me Manchester City-n, një ndeshje që në rast disfate mund të largojë shumë skuadrën nga pretendimet për titullin. Sipas mediave angleze, pas presioneve për stolin ndaj trajnerit Di Matteo, qëndron dëshira e madhe Roman Abramovich për të marrë që në muajin janar në krye të stolit Pep Guardiolën.